Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Radio Televizionit Ora News, mirë se vini edhe sot në Ora Sport Debat, siç do të diel ku jemi së bashku për gati 1 orë 30 minuta me të ftuarit tonë në studio dhe me kolegun tim Nertila Gallion. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, na ndiqni në radio në 96.7 MHz, në internet në oranews.tv, në një emision ku do të diskutojmë pasi kampionati tashmë ka përfunduar që nga java e kaluar, a kanë qenë verdiktet e këtij kampionati të drejta, sigurisht fituesit kurrë nuk parëgjykohen. Ka qënd edhe finalja e Kupës së Shqipërisë, një finale historike, pasi për herë të parë dy skuadra në finale, Laçi dhe Bylys, ka pasur polemika pas kësaj ndeshje. Por, pavarësisht se tashmë ka nisur pauza, klubet shqiptare ka disa që nuk kujtohen javën e fundit për ta rindërtuar, janë disa që vërtet e ka nisur seriozisht. Disa tjera marrin pjesë në Kupat e Evropës dhe ka nisur që tani të mendojnë dhe të ndezin motorët për të bërë merkato, për të ndërtuar një skuadër ashtu siç të gjithë presin, sidomos në Shqipëri, sidomos në këto vitet e fundit për zhvillimin e futbollit shqiptar. Por pa humbur kohë prezantojmë panelin e ftuarve dhe më pas do të diskutojmë. Petrit Axhia, specialist futbolli, më mbrëmë dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Si dhe Ernest Gjoka, trener i flamurtarit, më mbrëmë mirë se keni ardhur në studion ton. Mirëmbrëma, faleminderit zoti Gjoka. Ndërkohë në anën tjetër janë Dritan Lundra, kolegu im gazetar sportiv, mirëmbrëma, faleminderit. Mirëmbrëma, përshëndetje. Fation Kodra, kryeredaktori i gazetës Gold, i sapo mbritur nga redaksia, faleminderit pavarësisht shpejtësisë, Fation. Faleminderit. Artan Hoxha, mirëmbrëma, faleminderit drejtuesi emisionit Jungle në televizionin News 24. Mirëmbrëma tani. Jesi do ta nisi më njëherë me Kupën e Shqipërisë. Nuk e di, me ndihmën e regjisë të shohim në këto momente ndeshjen e Kupës dhe mpas do të diskutojmë pak për Kupën. Laçi ka arritur të fitojnë kohën shtesë me një gol të shnuar nga Çela, por ka pasur polemika për sa i përket gjykimit dhe madje ka qenë një koment sot në gazetë për sa i përket gjyqtarit që mban mbi emrin Pashaj, por që do ta bëjmë thonjza, do ta shpjegoj pak më vonë. Ndjen kronikën e Kupës dhe rikthehemi. Edicioni 61 i Kupës së Shqipërisë në futboll ka njohur tashmë fituesin më të ri jo vetëm të sezonit, por edhe në historinë e kompeticionit. Në stadiumin kombëtar Kemal Stafa, Laçi ka mundur me rezultatin 1-0 në fundin e 30 minutësh të shtesë ekipin e Bylysit duke siguruar kështu trofeun e parë në historinë e klubit. Loja nis me një atmosferë të veçantë në shkallët e stadiumit ku tifozët ishin përgatitur për t'i dhënë një tjetër kuptim finales së Kupës. Rasti i parë i këtij takimi u takon laçanëve. Në minutën e 9 Shazivari që rrezikon me anë të një goditje dënimi, por topi goditur prej tij kalon gjetur me trekëndshin e portierit Frashëri. Kur binasit vijojnë të sulmojnë për momentin me kyç, i 45 minutave të para është dalja me karton të kuq e lojtarit të Bylysit Tarifi që në 20 minutat e para. Edhe pse me 10 lojtar, Ballqiotët zgjohen në minutat e fundit duke rrezikuar seriozisht portën e Bahajt nga distanca. Në minutën e 42 është Sefa që lëshon një goditje të fortë që grushtohet me vështirësi nga portieri Laçan. Pjesa e parë mbyllet me rrjeta të paprekura ndërsa me fillimin e fraksionit të dytë është Laçi që ka rastin më të pastër për të shënuar. Emurllaj pasi shmang portieri nuk arrin të gjejë rrugën e rrjetës me portën e boshatisur. Kurbinasit shfrytëzojnë epërsi numerike për të kontrolluar lojën dhe për të krijuar raste të tjera. Në minutën e 74 Vuçaj bën gjithçka mirë, por Frashëri tregon aftësitë e tij duke i mohuar golin. Ballqiotët mundohen të reagojnë dhe në minutën e 83 kanë shansin më të mirë me anë të Izuçukut, por ky i fundit nuk arrin të devijojë me kokë. Loja e rregullt mbyllet pa fitues, ndërsa duhet të vinte minuta e fundit e kohës shtesë prej 30 minutash që të kishim skuadrën fituese të këtij trofeu. Çela bëhet hero i laçanëve pasi shfrytëzon më së miri një rrëmujë në zonë për të shënuar golin e vetëm që i jep Kupën për herë të parë Kurbinasve. Laçanët janë në qiellin e 7 pasi kanë arritur të shkruajnë emrin në historinë e futbollit si fitues të Kupës së Shqipërisë në edicionin e 61. Ja, kur i kthehemi sërish në studio, zoti Haxhia, Laçi fitues i Kupës së Shqipërisë, por ka pasur edhe akuza dhe gjykim nga Bylysi. Unë pata mundësin të shikoj ndeshjen në stadium, mendoj se është një fitore historike për skuadrën e Laçit, analizojmë fitusin në radhë parë, është një investimi gjatë i stafit me në krye Laskën, presidentin, është një strategji afat shkurtër dhe afat gjatë për ndërtimin e një skuadre. Marrja e trofeut, siç është trofeu i Kupës Shqipërisë, është një eveniment për qytetin. Ka hyrë në detaje teknike me fjalë një masë e madhe, shoqëroi prej rreth 7000-8000 tifozë, shoqëroi skuadrën në kryeqytet dhe festoi gjatë. Gjithashtu dhe skuadra e Ballqit ka një merit
arriti deri në finale dhe u përgjigj, megjithëse në rreth 100 minuta luajti me një forcë mangut. Janë dy skuadra të cilat janë të sistemuara nga ana me fjalë kanë kohë që debutojnë në superiore, janë skuadrat që akomodohen mirë në nivelin financiar, janë të skuadrat, është e para herë që dy skuadrat e këti niveli arritën deri në finale. Për të hyrë në detaje teknike, do të kisha mendimin, që loja U3 dhe skuadra e Laçit e shtriu taktikisht lojën për të llogaritur me për të ruajtur nga gabimet të cilat mund të ishin fatale. Ndërsa skuadrës së Bylësit ju prish raporti me fjalë me 10 lojtar, megjithatë ndeshja ishte me fjalë e nivelit me fjalë të një lufte sportive ku më shumë në përqindje e kërkoi skuadra e Laçit, duke pasur superioritetin numerik, por gjithmonë duke qëndruar statik detyrave në përqindje dhe në repartin e mbrojtjes dhe në të. Zoti Haxhia, ke duke qenë se ju keni një eksperiencë si trajner prej vitesh, kemi arritur në atë stadin futbollin shqiptar duke parë që jo se s'dolim me merit, që mos t'i parëgjykojmë, dolim me merit finale, si Bylysi, si Laçi, por është tyra e tabuja, pra që edhe ekipet ashtu quajtura të vogla, tash më dali në finale, nuk është më Vllaznia, nuk është më Flamurtari, nuk është më Tirana, në sensin e finales kupës të vit. Unë e lidha dhe pak për para me fjalë në futbol, dihet që ka dhe emrat mdhej, për nuk është e vogla dhe e madhja. Me fjalë këto skuadra, të dyja skuadrat arritën të kalojnë disa pengesat fuqishme, vetë struktura e re e kupës, jo e re, po e aplikuar nga Federata Shqiptare, i dha një përplasje në grupe dhe këto skuadra u detyruan të kalojnë disa pengesat forta. Me fjalë arritën në finale, me fjalë në finale të barabartë. Mendoj që niveli ishte mesatar, por Laçi në përqindje dhe jere përsëris e meritoi kupën. Gjoka, duhet ishte ti në finale, por futbolli kështu është. Të dyja ekipet finaliste dolën nga grupi jonë. Nga i grup që të gjithë e dim se si u bë dhe si u zhvillua gjatë gjithë kohës. Mendoj që pavarësisht nga kjo finale paracaktuar, thonjë se. Jo, për dalë deri ke finale, ato bën dhe i gjysë finale, që mendoj që duke interpretuar çdo ekip atë gjysë finale që të gjithë ju e dini, ka dalë finale. Por që mendoj pati aljanca, ta pranoj. Por që mendoj që ne, qofse se kam lexuar sot të gjitha gazetat dhe kam lexuar që me forcë trajneri i Ballçit, se nuk ja kujtoj edhe mirë emrit. Çensoj. Jo, duhet t'ja kujtosh se keni koleg. Ashtu mësoj sikur në pyesni mua, a keni numrin tim, sigurisht që e ka. Kam dëshirë të mbajmë mend profesionistët më shumë, se sa njerëzit që bërtasin, ulërasin edhe nuk fitojnë gjë. Është metodë e tij dhe Mourinho është ndryshe në Spanjë, asnjë se do, po është trenë. Më pëlqen ky krahasim. Ose ka panë Mourinho në tutën tokë po. A kupton, ne kemi qejf ti krahasojmë njerëzit të gatarojmë profesionin me histerizmin. E thash për batutë, ëh? Është qartë, më mirë të thosh Mourinho. Jo, ja, thash për batutë që unë mendoj që ky trajner që ka bërë ndoshta me drejt ngren zërin për këtë finale, mendoj që duhet të ishte pak më konkret në momentin që fitoi Laçi 3-2 me këtë ballc. Që gjithë kjo ngjarje ose gjithë ky zhvillim përfundoi që Flamurtari të ditë nga ky grup. Kupton? Prandaj që janë ca gjëra që si do t'i zhvillosh gjatë gjithë kohës, kusurin do ta kesh mos sot, nesër do të vi patjetër një shpërblim o i mirë o i hidhur. Dikush do fitonte në atë finale, fitoi Laçi, ndoshta tregoi më shumë karakter se sa Ballçi. Pavarësisht se si u zhvilluan ngjarjet, sepse besoj që do ta zhvillojmë gjithë se si u zhvilluan ngjarjet. Por që mendoj që të dy ekipet erdhën deri këtu, zhvilluan një lojë shumë të fortë, por se si erdhën deri këtu është shumë e çuditshme, pavarësisht se ekipet e mira si Flamurtari dolën nga shloja. Lundra, si erdhën deri këtu? Sepse ta nisim tek ajo fraza që tha Gjokës është. Ja, u thash mos e krahaso me Mourinho. Jo, më thash për batutë, po se nuk e ngjan fare janë Guardiolës. Më shikoni. Ja, e kishte për kolegun batutë. E para Laçi, Kupa e Shqipërisë, si çdo kupë tjetër, pavarësisht 2-3 vendeve që doli Wigan,
mori kupën e FA Cup. Kupa e Shqipërisë të çon në Europë? Po çon në Europë dhe Wigan që në Europë po e nxori në kategori 2 të Wigan-in. Dhe mundi Manchester City. Çun Laçi, finale... Laçi shkon kupat e Europës, Tirana, Flamurtari, Shkodra në Shqipëri. Sigurisht këtë duhet thojë. Pra është një moment shumë interesant. Pra është një moment i cili të çon në kupat e Europës. Laçi bëri një ndeshje, një finale, të cilën gjithë e pam 100 minuta luajmë 10 veta. Për mua ishte Okej, okay, në syrin tuaj. Ishte e pa imagjinueshme. Në syrin tuaj se u kritikua shumë gjyqtari. Për gjyqtarin e kam fjalën. Pra 100 minuta të dali në minutën 20 për një faull. Po zgjodh pa short. Pra ka pasur sot ja, në shtyp. Nuk dua. Po zgjodh pa short. Ka pasur probleme në gjykim. Nuk dua të hyj problemi të zgjodh me short apo zgjodh pa short. Duhet të hyj problemi të që shoh në fushën e lojës. Pra një faull. Sipas jush, vendosi gjyqtari ndeshjen? Patjetër. Të nxjerrësh një lojtar me një, më fal dhe i diçka tjetër po. Nertil, se kam dy miqtë e mi, zotin Haxhia dhe zotin Gjoka, sot Shkëndija ka dalë kampion në U19. Lajm i mirë. Mas 10 vjetësh kur e ka nxjerrë për herë të parë Ernest Gjoka, sot Shpendi Kumbarçi, një trajner i cili po bën hapa përpara del kampion. Petrit Haxhia ka qenë pedagog, megjithatë mos harrojmë edhe meritën e drejtorit të ri Suleman Mema, i cili ka dhënë një impuls kësaj shkolle. Po buzqesh edhe zoti Gjoka tani për Shkëndi. Sigurisht, jo, sepse është vërtet diçka e mrekullueshme se Mesti. Do mbledh tani dhe do jemi në mundësinë 2 sekonda sepse shkolla mjeshtrisë është seriozisht është një shkollë që prodhon ose që zhvillon futbollin. Un personalisht është kënaqësi shumë e madhe që një kolegu im ka dalë sot kampion. Është ajo shkollë që ndoshta mendoj që edhe un jam formuar si trajner dhe u bëra trajner duke u trajnuar kjo shkollë, duke arritur ndoshta edhe trofe, por duke arritur nxjerrim dhe sportist në Superligën shqiptare, por mbi të gjitha na dha dhe profesionin dhe e kam është një kënaqësi e dyfisht që shkolla ka arritur sot dali kampion mas 10 vjetësh ndoshta që i fundit isha. Është vërtet edhe unë dua të përshëndes Shpend Kumbarçin, ish nxënësin tim dhe tashmë trajner si Gjoka, Plejada, mas Plejadash, shkolla e futbollit që nga viti 68 ka prodhuar shumë futbollistë të ekipeve të gjithë sistemit, të ekipeve kombëtare, të ekipeve të kampionatit, të gjithë niveleve, dhe niveli i trenerve, me fjalë, po rritet shkallë mas shkallë. Me fjalë, kam të njësinë që zoti Gjoka është këtu për bëri meje, është treneri Flamurtarit, e përgëzova kur e takova, pse se Flamurtari është një emër i madh, dhe i ka bërë hapa për para. Juroj dhe Shpendit gjithashtu, dali dhe trek. Tani. Kupa, finalja. Kupa. Gjithmonë pas një finale ose pas një ndeshje ka polemika. Unë kam shkuar për ta parë ndeshjen gati një orë përpara, më shumë për atmosferë. Kishte në fakt. Me parë që si e kishin organizuar të dyja klubet. Sigurisht Laçi është qytet më i madh se Ballshi dhe afërsia me kryeqytetin bëri që të kishin edhe dominim të tifozërisë në shkallët e stadiumit. Betejën pra në shkallët e stadiumit e fitoi Laçi. Ajo që më bëri përshtypje para ndeshjes ishte fakti që po pritej me ankth dhe nuk e dinë kontaktova me të dyja stafet para ndeshjes sepse edhe ato ishin në pritje dhe kush do të jetë gjyqtari. Dhe mes treshës gjyqtarëve ishte përzgjedhur pra tre gjyqtarë FIFA-s, ndodhi edhe pikërisht gjyqtari që gjykoi ndeshjen, i cili besoi gjithë shqiptarët të mbajnë mend në sajt të asaj deklaratës famshme të policisë Vlorës, është ai arbitri që s'ka motor. Edhe është bërë gjithmonë protagonist, është çuditshëm. Është i njëjti arbitër që nuk ka motor, nuk po jap kot të si shumë. Dhe që në momentin e parë që ka marrë vesh ky është arbitri, nuk më harrohet, i kam thënë njëri nga safi Ballshit që sot do ta kuptoni se çfarë gafe të rën kini bërë, që kini toleruar në Laç. Ajo ndeshje ka qenë ndeshje 2-0. Ka marrë pjesa e parë 2-1 për Bylis në Ballsh dhe ishte Vlora në Laç. Në Laç dhe ishte Vlora 3-0 me të utën dhe pa pritur ndeshja u kthye. Dhe me sa duket në futboll këto ligjësi, këto gjërat e pashkruara janë gjithmonë shumë të rëndësishme dhe në fund të ndeshjes e vetmja gjë që më vinte keq për humbjen e Bylis, përfitoren e Laçit, përfitoren e Laçit, ishte fakti që ishte vetë Ballshi që e kishte toleruar dhe në fund korri atë që mbolli. Nuk e di si do kishte shkuar finalja ndryshe, nuk mund ta gjykoj as
sepse një skuadër aty do ta fitonte ndeshjen, por me cilësitë që kishte Bylsi dhe me cilësitë që kishte Laçi, ishin aty aty. Kishte, jo, kishte një diferencë, edhe loja e tregoi sepse luajtin 100 minuta kampionat shqiptar me 10. Tani të lutem tash se po e bëjmë, po e masakrojmë Bardhyl Pashajin. Bardhyl Pashaj bëri një gabim që nxori lojtarin me karton. Nuk do të kemi një gjykim të tërë, po e masakrojmë. Puna është, ai zotria ti e vendosi një ndeshje, çon sikar, Laçi fitoi me merit. Ej, dëgjoj, tash diferenca e Ballçit. Po çdo javë Lundra tani bën gjyqtar protagonist me karton dorë. Diferenca e Ballçit me Laçi nuk është kaq e madhe. Nuk është kaq e madhe, është diferenca që vendosi arbitri. Nuk ka absolutisht asnjë lloj diferencë. Po merre me fenomenin. Nuk po merrem as me Ballçin as me Laçin, me fenomen. Shikojmë kampionatin. Ballçi i ofroi federatës çdo lloj çmimi ta përballonte vetë të sillte një arbitër të huaj. Çfarë i kushtonte Armando Dukës dhe Federatës Shqiptare të Futbollit të sillte sloven siç ka sjellur tjetër, italian, gjerman, holandez, gjithandaj mund ta sillte një arbitër. Pse duhet që gjithaj atmosferë e bukur, gjithaj ndeshje që u prit më ai shumë interes. Gjithato njerëz që kishin ardhur si nga Mallakastra, si nga Kurbini, si nga gjithë Shqipëria. Dhe të katandiset ndeshja, ndonjë që të merremi dhe të falenderojmë Laçin për dekorin që ka bërë aty, merremi me një arbitër që në minutën e 18 jep një të kuqe dhe si 5 kartona të kuq vetëm 45 minutën e parë. 5 kartona të kuq të pastër. Fatjo. Tu mbaron futbolli, tu pastaj e marrin dorë. Se nuk bëhet ndeshja. Jo, aty ka drejtë. Kartoni kuq është i ekzagjeruar dhe nuk është kartoni. Po mbaron ndeshje, por ai kartoni kuq mbaron ndeshje. Vendosin ndeshjen. Okej, Fatjon. Për këtë skuadra unë mendoj se ishte një finale shumë e balancuar. Si Laçi, si Po kthem, ajo që janë syrisht atmosfera që tha dhe Hoxha. Dakor. U mbush stadiumi më në fund. Qartë, po mendoj se Laçi e meritoi megjithëse kishte përsin si shtam të një lojtari për një pjesë më të madhe të lojës. Tani për sa i përket çësës gjyqtarit, unë do thoja që në momentin që u vendos se nuk do kishte gjyqtar tuaj, që aty domethën pati një far si thuash mos besim pra se ajo po nuk ka rëndësi, mund të ishte edhe gjithmonë ne duhet besojmë te gjyqtar shqiptar. Po jo është në këtë lloj gjë që ndodh në fushë, po është dhe domethën mentaliteti i lojtarëve apo klima që formohet, klima që krijohet. Duke pas gjyqtar shqiptar gjithmonë janë parajgjykuar. Ka humbur besimin çdo gjë, pra kjo është ajo. Jo, gjithashtu më fal. Në këtë moment domethënë unë mendoj se pati një farë kështu, një farë ngërçi që janë të njëjtët klube që e kishin bërë zullumi më përpara, prandaj kishin dyshime ato me njëra tjetrën, sepse ato njëti njëra tjetrën. Ato të dy e kishin për pazar me njëra tjetrën dhe qitën vlorë nga grupi. Atëherë se kishin fri. Se dyshonin pra. Ke plotësisht të drejtë. Ky arbitër. E kam si fenomen, ëh? Jo, e ke plotësisht drejt. Ky arbitër futbolli, që ka emrin Bardhyl Pashaj, që është arbitri FIFA-s, ka bërë skandalet më të mëdha në futbollin shqiptar. Kur i ka bërë? Ku? Mani mend që përfundoi Tirana Dinamo me tre lojtarë me të kuqe që u zun me grushta. Bardhyl Pashaj arbitër. Do një gjyqtar që nuk ka bërë skandale, po. Jo, jo, janë skandale në Qemarstafa. Një sekond. Skandalet në Qemarstafa janë të patolerueshme. Mani mend Tirana Dinamo 3-3. Një penalti që dhëmbi, që i cili ishte në emision me mua, më tha, ore, pse ma dha, unë se mora vesh. Duhet bërë skandale që t'jesh prapë me dy të kuqe. Pra, Bardhyl Pashaj është arbitër i cili të hedhë në erë dhe nuk mbjekeq që po e përmend si emër. Nuk ka rëndësi, ne i përmendim profesionin, jo ato si person. Të arbitrosh një finale kupe në mënyrën e tillë, për mua është skandaloze. Është skandaloze. Ernest? Për gjykimin s'besoj dhe ju keni qenë gjatë drejtimit këtë sezon të flamurtari. Keni pasur, le të themi, probleme me gjyqtar? Kam pasur sidomos në fund të kampionatit, kur gjërat u përkeqësuan edhe po ta krahasoj që ania jon ishte shumë e vogël për të përballuar gjithë ato që janë të mall dhe dallgët u ngretën shumë dhe kam pas në dy ndeshjet e mia të fundit transfertës, që s'ka nevojë për të dhënë emrat, që kemi parë dhunë psikologjike shumë madhe, ndërkohë që edhe gjyqtarët që kanë qenë në këto dy ndeshje kanë mbyllur syt për çdo gjë që u bënte në fushë. Po kur fitoni nuk keni probleme, se un kanë vënë gjithë trajnerët kur fitojnë dhe mburrin gjyqtarin. Vetëm kur ndodh një gjë, kur i ndodh për vete, atëherë fillojnë e reagojnë. Që postime me dy standarde, unë mendoj që një gjyqtar duhet të jetë njësoj nga fillimi deri në fund kampionatit. Për hir të vërtetës. Që dhe ne mos fillojmë të kënaqim vetëm kur fitojmë dhe të mërzitemi kur humbasim. Por në qovë se jemi, besoj që ne jemi aqë profesionist, që të kuptojmë që sa fillon loja, që në moment e parë, kundërshtari shtrien së parkat dhe nuk shef topi, për shef këmbën dhe arbitri thot loj, dhe mas herës dytë thot prap loj,
Atëherë herën e tretë lojtari nuk ka për ta futur më këmbën, sepse aty po bëhet fjalë për ta vrarë në mënyrë skandaloze lojtarin. Dhe besoj që këto janë ato standardet që ne po kërkojmë. Nuk po themi që unë me që u Rafa ma ka fajnë gjyqtari. Jo, unë mendoj që, dhe siç mendoni edhe ju të gjithë, që kjo javë ose kjo ndeshje finale pati paktën diçka, ha? Atëherë, unë mendoj që nëse ky gjyqtar nuk do kishte pas këto, po do kishte fituar ballçi ose do kishte fituar përsëri Laçi, çfarë do thonim? Që gjithë shfaqja u kryer shumë e bukur. Pse ne gjithmonë ngelim në futbollin shqiptar, na ngelet gjithmonë ajo fjala fundit për këtë që ka birbilin? Pse? Pse? Si ata janë ëngjëll thoni ju? Po pse pra? Atëherë që vjen dhe ne këto trajnerët që nuk kënaqemi apo si kënaqemi? E kuptoni sa e vështirë është kjo punë? Gjyqtari në një ndeshje futbolli është determinant. Nuk ka. Ai po të ketë një mendje të mbrapsht, çdo gjë shkon mbrapsht. Pra, nuk po ndodh në Shqipëri, ëh, nuk po ndodh, ne po shohim raste. Gjyqtari vendos ndeshjen thonë ju. Është shumë e rëndësishëm. Po shumë e rëndësishëm. Është detaj më i rëndësishëm. Nëse një futbollist i tim, po marrim lojtarin tim Muzakën flamurtarit. Ç'është lojtari kryesor? Më i kryesori. Nëse në një rreth do shkojnë t'i godasin 7 herë mshken, dhe gjyqtari nuk jep karton verdh atij kundërshtarit, po Muzakas nuk ka pse ta thyë këmbën tash, se do të luaj prapë futboll nesër. E kuptoj. Po marr një aspekt, ha? Kështu që kështu ndodh vazhdimsi dhe prandaj them që nuk duhet të jemi protagonistë. Ne mendojmë që të rrifemi dhe të humbemi dhe të mbajmë vetë përgjegjësinë, sepse edhe ne mshihemi mazgishtit kështu. Është drejt. Haxhia? Okay, ju rikthyer edhe një herë teknikisht lojës. Ta lëm do ta prek pak pjesën e gjykimit. Mendoj që pati protesta gjatë kartonit. Teknikisht në fushën e gjykimit nuk jam aq kompetent, por është ai që u theq lojën, që vendos. Ja, pati kompetent protesta. Jeni profesor, se keni qenë trajner. Bas kësaj, prej vitesh. Për mendimin tim nuk pati ndonjë gjë të egzageruar ose ndonjë penalti të padhën ose faula të nivelit kartoni kuqe si punë topit kur godet shtyllën. Po mos kishte godit shtyllën shkonte rrjet. Ne pati protesta tashmëra, bile e egzageroi trajneri Ballçit me disa lëvizje tepër ashtu. Nëse janë pjesë e lojës, ndërsa për sa i takon dominimit dhe raportit të rasteve me 4 raste kishte Laçi dhe një e shënoi dhe 2 raste kishte Bylesi në një goditje që edhe mund ta fitonte lojën. Në një rast me kokë një nga lojtarët e Ballçit, një lojtar i huaj mund të shënonte dhe loja mbaronte. Po të mbaronte loja nuk do të kishte polemika ka gjithmonë, por kam mendimin që Laçi e meritoi trofeun. Në rrugë vërtetë, ishin dy ekipe në një finale të tillë, dy ekipe që janë skuadra që prodhojnë, ai sa prodhojnë futboll, po prodhojnë futboll. U për mendimin tim them që Ballçi prodhon më shumë futboll se sa Laçi. Laçi ka treguar që është një ekip që nuk është se bën një futboll spektakolar, por gjën kryesore që ka karakteri. Që do të thotë, kur luan kundër Laçit, duhet përgatitesh mirë, jo vetëm fizikisht, po edhe psikologjikisht të përballosh çdo gjë. Fjalët e tepërta lojtarëve të Laçit, do një shkel më shumë, do një ofendim më shumë nese. Po ja, dhe kjo finale që deri diku shumë me tensionuar. Po shikoni me kujdes, 15 minutat e para ka qenë një tension i shumë i madh dhe mendoj që gjyqtari nuk arriti dot ta ulte këtë tension. Kurse për rastin e kartonit kuq, mendimi im personal, kartoni i dytë i verdh i Arifajt ishte e merituar, sepse ai u hodh për të vjedh penaltin. Qofse ky nuk do të jepte kartonin e verdh, i takonte të jepte penalti. Në qofse nuk do jepte penalti, i takonte të jepte kartonin e verdh. Dhe ky ishte kartoni i dytë i verdh. Do thoni ju, pse nuk i dha dhe kartonin e verdh apo të kuq një lojtari të Laçit? Kjo është gjë tjetër, por në rastin nga ana teknike, kështu e mendoj unë, kartoni i dytë i verdh ishte i saktë. Nesi, më falë, minuta 18, një finale Kupës Shqipërisë. I bide tjep të penaltitat, qofse s'do jep të kartonin, do të rjetë të penaltit. Dy zhjidhje në dy. Vazhdon akoma akuzohet. Si mund t'jeshti minuta 18 me karton të kuq, një futbollist për një simulim, kur i ke dhe një dherë për parë. Tani, po marim, më falë, tani. Ka një problem shumë malë, a i do të vjedhi penalti. Hym për të vjetë penalti. Zhim falë Van Persi kur gjueti kundër Barcelonës, çfarë bëri? Nëse rast të kafshë. Gjueti top dhe nxori me të kuqe. Vazhdon arbitri sot e kësaj ditë akuzohet. Pse i dhe pse prishe një gjysmëfinale Champions League? Tash jemi finale kupe, nuk prishet një finale, pra minuta 18 të nxjerrësh
për një simulim, pasi ke dhënë një verë përpara për të dytën. Unë jam e dy sepse ndoshta mund të jemi këtu. Kur jemi kaq korrekt për gestin teknik, atëherë vazhdojmë të jemi korrekt për gjithë pjesët e tjera të lojës. Gesti, ore, pash dhe Milan sot, me Sienën. Kam qesh me lotë më buri dhe. Kam qesh me lotë më. Nxori Ambrozini me të kuqe, për një minutë nxori lojtarin e Milanit, mas 3 minutë është dha penalti Milanit. Dhe lojtari Sienës thotë, ore, mirë tha, unë ç'a bëra tha. Penalti tha ai, do fitoj Milani se s'bën sot. Pra, arbitri është determinant, por keni çik bukuri kur e bën atë të shkretën. Mos e bëj kaq banale. Minuta 18 dua ta nxjerr jashtë lojë ballçi me 18 me 18 100 minuta me 10 lojtarë. Ishte ai mund nxjerr karton edhe minutën e parë, po puna është ka qenë i drejt kartoni. Jo, ka tani Nertil, më falni. Tjetër gjë bukuria që duam ne që jemi nga jashtë. Jo. Po të pyesë arbitrat, u skemi asnjë arbitër, është urdhri ose urdhrusi UEFA-s. 10 minutat e para kujdes me kartonat. E ka rregullore. E ka rregullore. E kanë bër është urdhëruesi i brendshëm i UEFA-s, që thotë 10 minutat e para kujdes me kartonat. Unë s'po them ti heqësh kafkën tjetër, ëh, se do të nxjesh me të kuqe se s'bën, po. Jo. Domethën aq shumë ndikoi gjyqtari te kjo ndeshje sa ne nuk merremi me vërtet me atë që ishte finale, atë që është historike. Po merremi me gjyqtarin tani finale. Në histori do shnohet që Laçi fitoi kupën. Ka marr kupën, domethën? Dhe kjo do mbetet. Tani, pse përmenda pak më parë gjykimin tek kjo ndeshje dhe pse ishte e rëndësishme. Po të shikoni me vëmendje, jo 20 minuta, po 30 minuta të para, aq të tensionuar kanë qenë lojtarët, të emocionuar se janë lojtarë që nuk është se dalin çdo vit finale ata. Dhe aq të ngrimur sikur kishin marrë komandë të ngrirë, nuk çliroheshin. Laçi nuk arrinte dot të bënte tre pasime mes fush, aq i tensionuar është. Edhe goli erdhi në mënyrë. Dhe po them Sefa në çdo ndërhyrje, Sefa i Bylësit në çdo ndërhyrje që i bënte, është 22 aty Zefi, që është për mua ai është pa parë, po doi lojtar që të çit jashtë lojë për 10 minuta i çit jashtë lojë. Është i çdo faull ishte për të kuqe. Tre faullet e para të Bylësit, të Laçit kundër Bylësit, gjyqtari me dorë vazhdoi lojën. Faulli i parë që ka bërë Arifa i dha verdhën e parë, direkt verdhë. Pastaj mbasi dha të kuqen, aty filloi arbitri që toleronte. Po çfarë po toleronte? Po toleronte lojën e rënd. Laçi dihet që luan rënd futboll, luan ashpër, se rënd mbas është fjalë. Po Laçi ka një skuadër që luan ashpër dhe i ka dy luftime fizike, i ka shumë të ashpra, tek për tek dhe janë shumë të fuqishëm në ato lloj, në atë taktik loje. Se të njëjtën gjë bëri me Kuksin. Dhe vonon lojën vazhdimisht, ul ritmin, niveli i lojës, dëgjova pak më parë profesorin, ai e tha për diplomaci që ishte mesatar, pa aty ishte nën mes pjesa e parë njëri ka qenë skandaloz, unë kam parë ndeshje, dhe kategoria e parë që ishte një ndeshje, po thuaj. Luajnë më mirë thonë ju. Po nuk shkonin dot te porta, më aq të tensionuar ishin dhe luanin aq ashpër me njëra tjetrën. Plus që Bylësi doli komplet nga taktika e vet, sepse i doli lojtar. Tani mos e banalizojmë. Pjesa e dytë pati lojë pastaj. Dhe shtesë. Jo, është finale, Sigurisht, letë finale fritë tjetë edhe më burë, sa? Jo, finale është finale sprit dhe bukur. Pa mirë? Jo, jo. Oke, ta mundur të finale ka dalë dhe Apollonia me Lushien. Po, po, ka për spektakl. Po, e mbaj më ndeshjen si dhe sot. Ka qenë një ndeshje, si në shkallë të stadiumit, spektakl edhe në fu spektakl. Mira, mirë. Një të zero mbaroj dhe, jo? Nëse, në... Nuk është Okay, sërish në studio, spotja në quës ka qëtë ditën e djeshme të martën, pas nesër, pra të nëruat e shikues të në 21, Ora News dhe IPR Marketing, si edhi sondajin e dytë, mjaft i rëndësishëm, ku në thelbë është edhe qarku i Tiranës për ertë parë, mos e umbisni në orë 21 me kolegen Il Vatare të martën në mbrëmje në Ora News. Këtemi të diskutojmë për Superligën, tashmë jo më për kupën. Zotja Gjia, Skënderbeu kampion, Kuksi i dyti. Tirana jashtë Evrope, Vllaznia, Vlora. Është viti i tretë që Skënderbeu në studion tuaj është diskutuar vazhdimisht nga specialistët dhe gazetarët për me fjalë për skuadrën e Skënderbeut dhe për skuadrat të cilët akomodohen dhe drejtohen nga grup biznesmenësh ose me një president biznesmen. Janë dhe skuadrat tjera të cilat drejtohen nga kryetarët e bashkive. Konkretisht Skënderbeu është viti i tretë, ka hedhur bazat fuqishme ekonomike, ka bërë një merkato të fuqishme dhe ka krijuar një ambient të nivelit evropian. Stadiumi i Skënderbeut është në parametra në gjithë aksesorët. Me fjalë Skënderbeu
vetë struktura kampionatit me 14 skuadra, me i numër 26 ndeshjesh, plus kupa brënda, Skënderbeu arriti që ta asigurojë thuajse 7-8 javë, 10 javë para përfundimit. Me fjalë, është ky dominim i skuadrës Skënderbeut, i udhëhequr nga mënyra e menaxhimit dhe nga me fjalë përbërja e skuadrës në të gjitha strukturat, mendoj. Duke filluar pa eliminuar edhe sektorët mbështetës, edhe sektorët tjerë shkallë mas shkallë deri ke drejtuesi teknik. Skuadra me fjalë e meritoi plotësisht. Vin më poshtë Kuksi, jo se është Nesti këtu, po Flamurtari duhet të ishte në Kupat e Evropës për mendimin tim. Kuksi, vjen Teuta, Kuksi, vazhdojnë skuadrat Flamurtari me radhë. Katër skuadra shqiptare marrin pjesë në kampionatet europiane, të cilat janë një mbështetje e fuqishme, mendoj, financiare. Ça po ndodh në futbollin shqiptar? Nuk është më elita. Pra Flamurtari, jo, Vllaznia jo, Tirana jo. Konkretisht me fjalë këto skuadra janë ndarë në me fjalë skuadra të cilat mbahen ose mbështeten financiarisht nga grup donatorësh. Idealja është Skënderbeu, modeli. Financat, kriza. Financa, të cilat ai po mush edhe arkën nga pjesëmarrja në Kupën e Evropës, 200 milion premio nga UEFA, 100 milion nga kampionati nga federata, plus kalimi Zoti Agjia, turi. Mbasi e keni pak të vështirë në falë kundër pres. Mendoj që skuadrat si Flamurtari dhe Vllaznia pati oscilacione në fund. Te Flamurtari duhet të ndalë. Te Flamurtari pati në fillim, pati disa ndeshje me Nesin shumë të mira, mori disa pikë. Sfitoi Agjia. Ndalemi pak. E di që keni të vështirë se është dhe Zoti Gjoka këtu. Unë shpesh e përmend çdo javë. Flamurtarin e quaj si një dështim. Jo Flamurtarin e Gjokës, po projektin e Gjikës, për shkak të në media flitet se janë shifra maramëndse. Si ka mundësi kjo skuadër, që ka 3-4 vite investon kaq shumë, dhe në fund fare, nuk bën asgjë? Unë nuk jam pjesëtar me fjalë. Jo, nga jashtë. Nga informacionet nga jashtë në ato skuadra që kam drejtuar, e thash. Dhe këto skuadra të cilat kanë një duhet duan të ca leat, si me thonë, në momentet caktuara, por Flamurtari është një skuadër e mbështetur fuqimisht, mbështetet fuqimisht edhe me lojtarë shumë të mirë edhe me staf shumë të mirë. Unë nuk jam në brëndësi, por struktura e kampionatit të zbriti edhe 4 skuadra, të cilat i dhanë një mundësi kampionatit mos kishte shumë kompromise. Mendoj nga poshtë, rënje 4 skuadrave dhe mendoj që ato 4 skuadra u stakuan e që u dorëzuan pak shpejt, si Fieri, si nuk, dhe kjo ishte i qik kjo zbuti kampionatin. Të katëra këto, thuajse edhe Gjiro Kastra. U kujtuan dhe vonë, faktë. Të bimë i qik më shkurt. Të bimë i shkurt, të bimë kampionat me 26 javë. Të katëra nuk kampionat me 26 javë, shumë e vështirë. Me fjalë, do të ndryshoj struktura. Me 12 skuadra. Kurse për Flamurtarin do pres nesër, dua dhe unë them tot katra nga poshtë zbutën shumë. Amortizuan tot katra se ato ishin po thuajse lidhje me financën, do të thuajse financa. Po financa të bashkë me Flamurtarin. Tani nisim te Flamurtari apo jo, tani nisim pak me Flamurtarin, kemi edhe Zotin Gjok. Po, me që kemi edhe Gjokën, Flamurtari është vetëm skuadër për mendimin tim që doli jashtë, dhe më thënë, renditja apo verdiktet e sezonit ishin reale. I vetëmi që nuk hynë në këtë tezë, dhe më thënë, është Flamurtari që duhet kësha rritur më shumë, por në fund fare përfundoj me një dështim. Faj i një njësje shumë të keqet sezonit, jo se kemi trajnerin këtu, por që ka rekuperuar shumë faktikisht në pjesët e sezonit. Po, ka rekuperuar shumë, por ajo njësje keqet si tu është la pasoj aj shumë të rënda sa që e patet vështirë skuadra, që të arrinte aty ku duhet. Kurse skuadrat e tjera, unë mendoj se morën atë që kanë dhënë, si Vllaznia, si Tirana, apo si Skënderbeu, që për mendimin tim nuk është se ka një sfit tani më të fitoj kampionatin, për duhet mendoj të bëj një hap më cilësor. Ecin Evropë. Ecin Evropë, megjithatë nuk shoh akoma ato, domethënë nuk është se e kanë ngritur stekën Skënderbeu tani. Nuk është se shoh një projekt se këtu kanë kontratat bën akoma vetëm për Evropën kur vjen qershori, kështu që s'është në Flamurtari besoj se i përligj këto investime maramëndse. Që Flamurtari përveç këtyre që janë thënë gjithmonë investimet, shpenzimet, gabimet në investime që
kryetari i bashkisë atje ka një staf edhe ka ndarë mendje, nuk i ndryshon ata. Unë mendoj që edhe duhet i ndryshojnë edhe ata. Ata që janë sipër trajnerit dhe poshtë tij, duhet i lëvizin, çik, sepse me sa duket aty po i çalon programin. Po gjëja që nuk dua të harroj pa përmendur flamurtarin është që këto vitet e fundit flamurtari ka vuajtur edhe një problem tjetër. Në futbollin shqiptar operohet me lobingje. Në qoftë se një grup skuadrash raakordojnë me njëra tjetrën, ato vendosin dhe verdikt në kampionatit. Shikoni si vit ka rënë Shkumbini. Shkumbini çdo vit në ndeshjet e fundit përfitonte sepse skuadrat që mbështesin Peqinin apo që Peqini po quaj kishte marrëdhënie të mira mes të cilave dhe Tirana, ishin në gjendje që ta ndihmonin Peqinin. Si vit nuk ishin në gjendje ta ndihmonin, prandaj ra Peqinin. Kurse Flamurtari është një skuadër që nuk ka patur këto 2 vitet e fundit, 3 vitet e fundit. S'ka pas aleat i vet. Nuk ka patur aleat dhe prandaj ka dalë jashtë loje dhe ka qenë sepse edhe në ndeshje ku Flamurtari vërtet nuk ka qenë mirë, por në sajt të këtyre, thash, un po i quaj lobingje me diplomaci lobingje, mund të përfitonte dhe të merrte një 3 pikësh. Kjo gjë nuk ka funksionuar në rastin e Flamurtarit. Çfarë tregon ky detaj që thash unë? Sola këtë detaj për treguar që në futbollin shqiptar nuk mjafton thjesht financimi. Edhe mund mos kesh financim madh siç bën në Teuta e Durrësit, por është gjithmonë Kupa e Evropës. Dhe sill aq të ardhurat sa i duhen për të përballuar sezonin tjetër dhe për të kapur po të njëjtin rezultat. Ose Flamurtari hyn kampionatin siç hyn Lebrit, me që provojson. Ju më ajo, mos e bani disoj me skuadrën. Patjetër, patjetër. Ne kalova tek ata që të më falë mendoni se skuadrat janë poshtë Teutës janë më mirë nga buxheti. Jo më mirë nga buxheti. Nuk ka lidhje me buxhetin. Ka lidhje e përmendur, shiko. Në fazën e dytë Flamurtari e nisi shkëlqyer. Ju thotë që ana financiare nuk me fjalë e nervozon. Jo, nuk vendos vetëm ana financiare fash. Ana financiare është determinuese. Pjesa më e rëndësishme. Nuk është e ka Vlora ana financiare, por nuk e merr dot trofeun. Pse? Sepse Vlora në fazën e dytë nisi 5 ose 6 fitore rreth, nuk kujtoj tani. Dhe shkoi pik. Dhe shkoi u rrëzua në dy ndeshje. Në ato dy ndeshje për probleme që ja ku i kemi trajneri, mund ta ishte trajneri. Në një situatë tjetër, nëse Vlora do kishte thash këto situatat e lobingjeve, për shembull, Besa e Kavajës, nëse do të kishte humbur në Vlorë, nëse do kishte humbur në Vlorë, nuk do binte nga kategoria. Ora, falni sekond, mos e po e bën nesin sikur është pjesë e lobingut, por nuk i do. Jo, s'është ajo. Nuk është ajo fitore të trajnerit. U po them me bon presidentja se do të bëjmë bash prej kohësisë. Nuk i do ky fitore në tavolinë. Tani çfarë po tregojmë lobingje? Lobinget bëhen. Në jo vetëm Shqipëri, po bëhen në gjithë botën. Po nuk është faj flamurtarit. Jo, pak fjalë, ideja kanë ti që flamurtarët janë sistemi. Faji është se nuk është flamurtar. Nuk është flamurtar. Flamurtari mund ta bëjë një problem. Okej, shikoj se ta mbaroj. Ta mbaroj se ta mbaroj. Po ta them vitin e parë. Flamurtari ishte 7 pikë përpara. Në rregull? Dhe një grup skuadrash, mes tyre dhe Dinamo, më ishte një VKM atë. Bën të gjithë lëvizjet e mundshme që ta merrte kampionatin Skënderbeu dhe e mori. Po. Në rregull? Po. Viti i parë. Po kalojmë te viti si vjetshëm që Vlora ishte po ashtu pretendente. Jo, ishte. Vlora nuk u bë pjesë. Dhe ky është gabimi i Vlorës. Vlora nuk duhet të hedhë shumë lekë te lojtarët. Duhet të shpërndajë sa lekë. Duhet të shpërndaj më shumë dashuri dhe miqësi me homologët dhe më shumë lekë te arbitrat që të marrin trofeun. Ndryshe aty keni për të ngopur, keni për të marrë. Se tani ju mendoni se arbitrat më janë lekë. Jo, s'ka fine, se kështu funksionon. Po mund të luhet jashtë fushë. Sigurisht. Luhet jashtë fushë. Ne flasim për kampionat shqiptar, nuk flasim kampionat anglez. Pra luhet jashtë fushë thonë ju. Në qoftë se ju gënjeni veten dhe kujtoni se jemi kampionat anglez, atëherë e kam gabuar. Okej, mundet ta vazhdojmë. Po patjetër. E para herë që du t'i filloj gjërat me radhë për Flamurtarin, me që është nga ekipet më të shumë paguara, ose më të shumë të sponsorizuara dhe si vjet dështuam. Sigurisht, dështuam dhe kur dështon, pa tjetër që ne do japim llogari. I pari jam unë, pavarësisht se kam gjysë sezoni, por kishim mundësi tona për ta bërë atë që duhet bërë. E para. Dhe ta filloja direkt me stafin tim, midis atë që tha tani, që nuk e ke, për isë vërtetës nuk e dini se si përçedohet. Është drejtori, është shefi i klubit dhe drejtori teknik. Që të dy këto për mua janë profesionistë, si Geri Çimi, si Arpe Ari. Profesionistë është ai që shpahet kampion. Fal se po flasim për procedurën. Okay. M'fal. Sepse ishte ke ideja. Profesionist me letra, jam rregull me letra. Mendoj që nuk është e keqja ke flamurtarit këto dy njerëz. Sepse e shikoj, e kam pa dhe më ka ardhur shumë keq sepse kam bashkëpunuar shumë ngushtë. Sidomos me drejtorin teknik këto 4 muaj. Fazës dytë. Kam punuar shumë ngushtë. Do të thonë, një angazhim
i ati njeriut nga mëgjezi deri darge për të qenë pranë nesh, për të mbaruar çdo hall të këtyre të trajnerit. O çalon trajneri, o çalon pastaj kjo tjetër. Jo, nuk ka lidhje. Problemi është që flamurtari i fazës dytë bëri 8 pikë më shumë se flamurtari i fazës parë. Bëm 6 fitore rresht në fillimin e fazës parë, pa llogarit 4 fitoret e kupës. Mendoj që morëm 18 pikë për 6 javë. Problemi është që nuk u bën këto diferenca dot, sepse ishte ndeku shumë i madh për të mbushur. Në momentin që fitonim, ne fitonte edhe Durrësi, fitonte edhe Kuksi. Dhe pse ato çalonin ndonjëherë rrugës, por kishin pikat e fazës parë. Në momentin që ne ishim momentet tona më të mira, bëm ne antikapin ton, po mendoj jo ndeshën me të utën brenda, sepse kemi bën një ndeshje shumë të mirë, fadhi nuk e kishim ton, por bëm një antikap me Kavajën që dolëm 0-0. Dhe që në këtë moment, ne pastaj hym në lojën e një granazhi të padukshëm, por shumë të rrezikshëm. Pra fajin e keni pas vet. E para kjo dhe e dyta në këtë moment që njerëzve ju zgjua që mund ta kapnin Europën, nuk gabuan më. U fitu ndeshja transfert e një ekipi që sot është në Europë me Kavajën. Ne u mundëm kruj. Po pra, po pse zgabuan më ata? Po pra, se s'bën ato që bëtu ju pra. Dhe që mos gënjej veten dhe themi atë që duhet, flamurtari nuk bëhet pjesë, e kam të, po ju a them, kjo që ju them unë nuk është fjala ime, është fjala e presidentit flamurtari. Nuk bëhet pjesë e asnjë lloj lobingu. Kur është puna për futboll të pastër. Prandaj po dështon flamurtari. Që keni kuptuar, jo, jo se unë nuk kam përgjegjësi, apo futbollista ta nuk kanë përgjegjësi. Se po më çuditi fakt, dhe jo po më çuditë, po më bëhet qefi, që si tani, si ju, e pranuat këtë gjë, jo e pranuat, gjithë e dim dhe se themi. Se kjo është gjë rëndësishme. Po më falë më një sekundë, se kam Nesin për balë, dhe ta ne kam të kra. Kush i tha Nesit, barazo me Teutën, barazo me Besën, dhe i kë hum 6-1 në Kukës. Luajti futbol të ndeshëm, futbolli i pranon të gjitha dhe humbi disa ndeshje. Pra, nuk është faji i këtij. Faji fillon që nga Rubio Sanchez, i cili hoqi për 3 ditë Çimuçin, erdhi ke flamurtari dhe la. Rubio mëllai, hoqi presidentit, ç'lidhje ka? Falem minutë më. Erdhi dhe Nesë Gjoka e gjeti flamurtarin në vendin e 6. Bëri, por një skuadër ka dhe një lloj limiti më bëri dot. Duke luajtur futboll ka dhe lloj limiti. Vend 7, më fal. Me 19 pikë. Ka dhe i lloj limiti, pra nuk mund fit bësh, se nuk je Bayern Munich, bësh 20 fitore rradhas. Çiko, problemi, problemi është ky. Disa skuadra të tjera bëjnë lobingje. Në gjithë fazën e dytë skuadra si flamurtari nuk i bëri këtë gjë. Ne në fazën e dytë bëm 8 fitore, bëm 3 barazime, bëm 2 humbje. Po të kishte qenë nga fillimi i kampionatit, ne do ishim vend parë tani në fund fazës parë. Jam plotësisht sigurisht do ishim sepse do ishim në rrugë mbar. Sepse në një kampionat shqiptar të mendosh që dhe për transferta, të shkosh me dur të pastra dhe të fitosh, është shumë e vështirë. Por unë mendoj që faza dytë, ndoshta edhe unë kam i drejt morale për thënë që kam bërë punë dhe kemi fitu pik po me këto ekip që për mua është nga ekipet më të mira dhe këm gullë që kanë qenë ka lojtarët më të mirë shqiptarë. Por që ne nuk e arritëm objektivat, prapë ne jemi të dështuam sepse duhet me thëmë se... Të rrim në një parim. Ose do pranojmë që të luajmë futboll të ndershëm, ose të rrimë parimin e tanit. Bëj lobing dhe fito kampionatin. Edhe ndeshëm, edhe pak këtu ta. Ne nuk e bëjmë dot. Do të jemi më pragmatistë. Ne nuk arrim dot ta bëjmë. Nuk arrim dot ta bëjmë. Shikoni tash, për mendimin tim. Ne vujtëm një ndeshje në kup që personalisht u mendoj që mos lëvizja në shumë drejtime, po duke ju futur ndeshjes me Teutën në Vlorë drejt. Ne po të kishë fituar 5-0, sepse me rezultatin 3-2 në Balç, në Laç me Balçin, ne na udonte vetëm 5-0. Dhe luash ty është futboll, dhe luash mund fitosh dhe 10-0. Si që Rafa unë 6-1 në Kuks, që nuk mund doli më sa tjetë tjeta e Kuksit, dhe si që fitova unë me Tiranën, 6-3 që mund dalin shumë rafë. Se s'mund të ndodhi më? Po nuk mund ndodhi më. Po pse ndodhi? Po nuk ndodhi, po ndodhi pra. Që që ne hymë dajtë e Utës në një tension shumë madhë, sepse gjithë kjo punë edhe pasojë e kampionatit ishte kjo kupë. Për mendimin tim. Ju Rafët dhe u marr përgjegjësinë mia për këtë. Dhe në momentin që ne fituam 3-0 me Teutën, në një ndeshje shumë fort, sepse për të vërtetë Teuta ka një ekip mirë, ato bën esapet e veta, menduan që ju del më mirë të skualifikojnë Vlorën nga kupa dhe të kenë leverditë tyre në kampionat, që të kapin Europën. Dhe ne që këtu filloi ai problemi i flamurtarit. Ktu ngelëm ne
Të vetëm një anije që po noton të qeje të lumë në qanë. Dy aleat aty. Dy aleat, të ndryj pak, zotja Gjia. Bon, tre aleat, me gjithë të utë. Një duke të gjuar gjithë to. Jo, të utë afem për një. Nuk është maj futbolit i kushëm që keni qenë ju? Ja thash tanit, me fjallëtën diskutime, një pjesë janë diskutime, se niveli gazetarit është tjetë gjbirilus. Jo, tani ka drejtë për sotë. E t'japi informacionat dhe lajmet t'japi t'sakta, por mund tjetë mua bede kafenesh. Konkretisht ne kemi trenerën e flamurtarit, por ne po analizojmë kampionatin, dalim dhe ke Vllaznia, ka dhe dopsi të tjera, të cilët fillojnë qinë periudën e parë përgatitores, qinë blerën e futbolistëve, qinë ecurinë e skuadrës, qinë drejtimin teknik të skuadrës, edhe Vllaznia hop, po, profesor, erdi qik me pompozitet më mëndë të kuar, edhe doli në origin. Për këtë flasim dhe ne në për studio televizive. Pra, duke dhe një mesashe, ti kemi stadiumet plot, për në qofë se një gjyqtar, nëzje një karton, një ekip bën një aleat atje, atje qa futboli, i bje të shkojmë stadium dhe ne e dimë rezultat. Jo, më kujtu i gjë shumë interesante. Nesti bëri 5 fitore rjesh në kupë. Kupën e Shqipëris, e mori 0-1 neshën e parë me Balçit, dhe fitoj 3-1 që rekordet e në fungjës është bërloj në Balç. Se po qajtë Balçit ashtë që i paska bërë me hile me Lari. Që rekordet e fundi në Balç, kur kuj kryeson dhe 3-1, dhe me 3-1 ishe i kualifikuar, nuk është bërloj futbolit. 30 minutët e fundit ndeshës, ati gjyqtarët i humbi birbirin dhe nuk i binte më gjallë. Në qasë më në humbi birbirin dhe sa të bëdhe gol Balçi. Pra, të janë gjera problemet të futbolit shqiptarë. Në po duhet i zgjidhim, në qofë se ne i pranojmë gjithë të do. Shikon, në përtir, nuk po i zgjidhim do të, ne nuk zgjidhim do të. Jo, ne kemi fjallën, ne nuk kemi vendimin. Dhe mu kje shumë kje që ne flasim edhe më duke si e i që delë ke lagja i pidaullës e bababa. Gjo ka mirë një masa për vitin tjetër sa të shvonë, po doni që më si ishte. Zotë Gjoka, si është të punosh në Vlorë, ku flamurtari ha shumë koka trenerës? Shiko, normalisht flamurtari është nga ekipet elitare të futbolit shqiptarë. Ka presjo? Sigurisht që një të ranje, ku shkojnë për ke flamurtari, është shumë e bukur, shumë e ëmër, sepse shkojnë ke ekip elitarë. Dhe jenë, themi, në majën e futbolit shqiptarë. Dhe sigurisht, gjatë rrugës që shkojnë, ose që ke për të marrë flamurtari, duhet pranosh me pa tjetër stresin dhe presionin. Sepse të marrësh një ekip të madhë të një vëndi, është e sigur që do të kërkojnë shumë gjëra. Do të kërkojnë kampionatit, do të kërkojnë finalja Kupës Republikës, do të kërkojnë menaxhorësh lojtarët që janë shumë të paguar, që janë lojtarët më të mirë, që kanë teka, s'kanë teka, është gjë shumë e madhe. Do menaxhorësh ato në tifoz që kërkojnë me patjetër ta kenë këtë ekipin e tyre në maj, sepse vazhdojnë të jetë ideja e Barcelonës, sepse flamurtari ka rrafë Barcelonën, edhe është një gjë fantastike që ato e majë mund dhe nuk përthyje do të kjo mit. Që të thyet kjo mit, duhet të arësh kampion. Kështu që të gjitha këto... Prapa, në vjen historia, të gjitha, po sigurisht, të gjitha këto të bëjnë që, me patjetër që ka presion. E rëndësishme është se si do të manaxhosh ti presionin. Dhe unë jam i sigur dhe që në momentin që më le kam marrë flamurtarin dhe në ato momente shumë vështira, kam qenë shumë i sigur për presionin dhe jam akoma i sigur që dhe vitin tjetër do e kemi presionin. Për që të presion të akthem në një forcë, unë mendoj që është mëse normale dhe unë mendoj që vitin tjetër flamurtarin gjithë të presion që ka, gjithë të kërkesa që ka, që unë sa po ju apërmbrodha, do të akthem të presion në mirë në punës. Do të vazhdoni sërisht edhe... Sigurisht jam i konfirmuar dhe i vit. Ndërkohë, do të ketë një ekip për titull kampion, pra seriosisht për titull kampion, apo thjesht... Më thoni një moment, që në momenti që president ka qenë kryetari i Bashkisë Vlorës, që s'ka qenë një ekip pretendent për kampion. 3 vjet e fundit ka dominu Skënderbeu. Tani, për dashë për t'i gjithë gabime, si si mori kampionatet, i gjemë. Unë mendoj që ka një merit, se ka një grupe tjere. Flamurtari si vjetë ka për qenë një ekip që mendoj që, sepse akoma strategia nuk është e plotë, sepse këte javë do mbaroj komplet, por që mendoj që do jemi një ekip që do funksionoj brënda 2 vjetëve, e para do jetë që lojtarët do meren për 2 vjetë. Kontrat afat gjatë? Afat gjatë. 2 vjetë është afat gjatë për në Shqipëri. E para, e dyta, do jetë bi 60% ose 70% futbolistëve që janë sot ke flamurtari. E treta, ideja ime si trajnjeri flamurtarit është që ta bëj këte ekip ku 70 ose 80% tjenë me futbolistë shqiptarë. Për vetë specifikën që ka futbolistë shqiptarë, sepse ne e pamë shumë mirë se çdo të thotë futbolista shqiptarë me futbolista të huaj se kush fiton. A ka element
U mendoj që ka. Në Shqipëri. Hapin e parë bën me Smailin. Është një nga lojtarët më të mirë për momentin të futbollit shqiptar, një djalosh që unë e njoh për shumë vitesh dhe them që kemi rritur në shkollën tonë të futbollit, një djalë që ka një karakter që nuk përveç se është profesionist i mirë, e njeh dhe mirë se çdo të thotë lush futboll në fusha të vështira, sepse unë mendoj që na duhet më patjetër kjo lloj situate të kthehet si armë e fortë për ne ke flamurtari. Keni emra të tjerë? Dëshira ime është të fillojmë nga porta dhe nga mbrojtja. Duke pas idenë si një ndërtesë që bëhet e bukur, duhet patjetër të bëhet themelet e mira. Nga porta portier shqiptar bëhet fjalë. Pa diskutim portier shqiptar. Mund të jetë Elion Liga, mund të jetë dikush tjetër. Do fillojmë mbrojtje me Smailin, mund të jetë ndoshta Dushku, mund të jetë një qendrorës tjetër, e sigurt që do jetë Rajovici dhe patjetër në krahun e majt do jetë Franceliu kapiteni i skuadrës. Dhe mendoj që duke ndërtuar këtë ekip, plus... Muzaka me Melli do qëndroj apo është ende herët? Unë mendoj që po. Por më sigurt do jetë gjatë javës dhe gjatë bisedimeve që do bëjmë me presidentin. Ka tratativë. Kështu që mendojmë që të bëjmë një ekip solid, një ekip që të ketë një garanci, një ekip që të ketë mentalitet jo vetëm fituesi, por më radhë parë këtë një mentalitet super të fort profesionist, ku ne t'i injektojmë sa më shumë mundësi të japim motivim, dhe duke i dhënë këtë gjëra, ne mendojmë që flamurtari si vjetëm do shkojë drejt suksesit. Kush ka qenë për ju këtë sezon rivali më i vështirë për të mposhtur? Pak e vështirë? Po më bëni që ta filloj dhe nga fillimi. Në fazën e dytë, kur filluan gjërat po na shkonin mirë, ekipi po na shkonte mirë. Mendoj që rivali jon kundër më i fort ka qenë na u bën shumë gjëra kundra. Nuk mundem dot t'i thynim të gjithë. Domethënë, nëse do ishim po e krahasoj me dy boksier dhe ishin një palë aty përballë një palë, ndoshta do e kishim fitu garën. Po na u bën shumë boksier i ring që nuk mund t'i ja dilnim dot. Kuksi apo Skënderbeu? Çdo thot Kuksi apo Skënderbeu? Ma dhatë përgjigjen diplomatike dhe prandaj po them Kuksi apo Skënderbeu. Pra, u hoqa të gjithë ekipet e tjera dhe thash rivali më i fort. Mendoj që vitin tjetër do kemi Skënderbeun, jo Kuksin. po më bën përshtypje këtë vit dhe sigurisht gjej edhe rastin ta përgëzoj edhe presidentin e trajnerin me qështu të Vlorës, sepse po përpiqen që ti mbyllin kontratat e skuadrës dhe formimin e skuadrës, do më thënë pa u marë pushimet e verës të kundrët e asaj që bën vjet, dhe që korën atë që korën të anin fund. E para, e dyta, me shansi që ka flamurtari në të momente për të zgjedhur lojtar, sepse një nga skuadrat që gjithmonë ka shërbyer si fidaniste për Vlorën, përveç atyre që nxjerr vetë Vlora, është Fieri dhe Apollonia Karën. Edhe tek Fieri unë di që ka një ose dy preferenca gjoka që i pëlqen. Janë dy tre lojtarët. Gjithmonë Fieri, lojtarët e mirë të Fierit kanë duke përfshirë edhe Roshin, që dikur po ashtu nga Fieri shkojnë në Vlorë. Dhe një mundësi tjetër që ka flamurtari si vjet për të bërë shopping është gjendja në të cilën ndodhet Tirana, ku për fatin e mirë të flamurtarit janë 2-3 lojtarë që i shërbejnë shumë në Vlorës. Një flamurtar i mbyllur qysh në maj, domethënë i vendosur qysh në maj, të jep mundësinë edhe shpresën që vitin tjetër të paktën mos bëj këto gabime që kanë bërë deri tani. Okej, kam një pyetje. Është në planet tuaja Gilman Lika? Unë le di që Gilmani ka një provë për të shkuar jashtë shtetit. Jo, në rast se nuk ikën jashtë. Kuptoj. Po, kemi kohë. Po duhet dini diçka që flamurtari si vjetëm apo dhe vitit tjetër mbas këtij vitit, i këtij dy vjeçarit, të paktën do jetë ndryshe mentalitet. Do mendojnë që ato lojtarë që do vinë kënë, të gjithë ato lojtarë që do vinë kënë, nuk do mendojnë radh par vetëm punën e anës ekonomike. Po unë them që do mendojnë të paktën do jenë në mentalitet profesionist për të thyer atë mitin që unë e thash. Njëri pa para nuk luan, ta harronin. Në Korçë për çfarë shkojnë lojtarët apo në Kupë? Ti nuk e kuptove çfarë thash. Jo, e kuptova, po nëse ti do marrësh Gilman Ligën, nuk vjen Gilmani pa para. Po sigurisht që Gilmanin apo një tjetër apo Miguel Memelli, apo të gjithë që do marrim do jenë të paguar mirë. Por nuk do jetë më ideja që do marrë kampionatin tiki më vrap. Ja, po do jetë ideja që do vinë flamurtari përveç mirës materiale, grosisë shpirtërore, anës sigurt dhe mirëqenjes apo dhe të gjitha gjërat që do premtohen,
por do, dhe ato do japin maksimumin e tyre. Pa, por, strategia është në kontrata. Po, e kuptova. Që ne unë kërkoj që mbi të gjitha ne të bëjmë një ekip ku mbi të gjitha të kemi karakter dhe klube, të profesojmë të gjitha. Klubet e tjera, to që kam bërë si vjet, do më thonë, që shpenzuan para, janë ankuar, klubet e tjera, po e përfshit disa, janë ankuar që shiko se na ka kushtuar që kështrinë sezoni, se na i ka rritur çmimin Vlora. Vlora, po, është vërtet. Fakti që Vlora kishte pagesa to, me ato kontrata që kishte. Muzaka me Melia. Nuk ka rëndësi, po gjithë ma tjetë rëjtar që ka nikur nga flamurtari, janë bler, për mendimin tim është, unë dhe në kamenat kërat nuk gjej kontrata tani, kush shkone me kukësi, lëtar me 50.000, 60.000 euro, në Kukës po luan 300 haj, ku do që kamenat shqiptarë është, ku do t'i qisi presidenti i Kukësit 60.000 euro? 60.000 euro. Në ndëgjove që gjithë, në estin më falë pozitive është fakti. Do diskutojmë më pas, përse do shkojmë për pak qasta në publicitet, rikthehemi sërish. Sërish në studio, zotja Xhia për të vazhduar opinionin për shkak se shkojmë publicitet. Ndëgjove bisedën e Nestit me profesionalizëm, kam mendimin që pjesa pozitive e bashkëpunimit me presidentin, kemi ndjekë dhe në përmjet medjas, është riorganizimi i skuadrës, me strategi, riplotësimi me strategi, me shijet e trenerit. Kjo është një fakt, me fjalë një gjë pozitive dhe Mercato, me qëta dhe Nesti, do të bëhet me shumë kujdes dhe me lojtar të cilët do të shërbejnë flamurtarit në një afat 2 vjeçar se 3 vjeçar. Pra ka ardhur koha që klubet mendojnë. Jo, kryesoria është shihet e trajnerit. Kjo është pjesa pozitive mendoj. Se në fakt në Shqipëri e bëjnë presidentin. Është një si lihet profesor Nestit. Me fjalë në shumë vende të tjera, në skuadra të tjera ky fenomen nuk ndodh. Shiko, po, për listë e vërtetës që flamurtari gjithmonë kanë bërë trajnerët. Kush ka qenë trajner? Ka marr lojtarët që ka pas dash vet. Çfarë ka kërku, ka marr. Ne si vjet nuk do të do marrim lojtar pafund. Më maksimumi janë 4 lojtarë që do merë. Por do ruhet grupi. Po, sigurisht, flamurtari i ka potencialet. Ne po marim disa lojtarë që ne mendojmë që do jenë në shërbim. E para fillu me mbrojtë e morën smalin. Kemi dhe disa emra tje konkret. Dhe në qofë se ne do arim 4 lojtarë të marim, duke pas para arsysh këto, sepse kemi e shumë lojtarë të huaj. Mendoj që nuk ishim për të përshtatë, ose nuk përshtatën mirë me kamene shëtarë. Po në sulm, do keni ndëryre përveç me mele? Unë mendoj që do kemi disa lëvizje, ose disa frime për më mirë theme, për të përshvërcuar dhe më shumë në partë në sulme. Fatjon. Ok, ndali pak të Fatjon, 2 sekund. Fatjon. Ok, atër, me që të u forë dhe për lobin që të unë desha që të dishka pas të për të kaluar të bisedë me... Po, për lobin. ...trajnë në gjoga. Edhe unë jam nga ata që mendojnë se luat edhe jashtë fushë, nuk është po themi në i lajmë tu sepse... Me gjithë... Sepse kjo thuhet shpesh është edhe nga trajnerë... Me gjithë e dim, po duhet ta themi më shpesh. Pa tjetër. Por, unë nuk jam dakord në qëse thuhet që flamurtari u bë ra viktime lobingjeve, kur flamurtari duhet fitoj në eshte veta, dhe në qëse e bën këtë, nuk ka që duhet, ose nuk vlenë se qa bën ekipet e tjera, në qëse flamurtari merë maksimumin. Atëre nuk është problemi i të utës pëse flamurtari shumë nuk fitoj me besën, apo në rezultat tjetër. Sigurisht, edhe unë e thashte. Pa unë shef gazi gjë, që edhe gabime tona. Por që në momentin që ne po bëni pak diferencë, patëm një antikap që është, unë mendoj që çdo ekip sa do i mirë me qenë, do ketë një farë. Normal, është normal. Dhe që në këtë moment që njerëzit morën letër dhe laps dhe bën llogarin që flamurtarin mund ta kalojnë dhe me i pik, që në moment u prish gara. Faji është jonë sigurisht. Po pse u sigurisht u prish? Sa ndodhet te ky që ishte faji juaj? Sepse ne barazum dy ndeshje brenda që po të kishim marrë ato 6 pikë. Mund ta thuash diçka që nuk dim, sepse këtë. Jo, më nuk është ndaj gjë që si dini ose unë. Ajo që barazoi me këtë shkoi ala rivali i tij lanë. Problemi është ku? Në qoftë se flamurtari do kishte, më fal. Në qoftë se flamurtari do kishte marrë nga 2 pikë brenda me Teutën edhe me Kavajën do kishte marrë 6 pikë, unë mendoj që ne do e kishim zgjidhur situatën. Ne momenti të parë që na rrëshkiti këmpa në fazë dytë, sipas llogarive të njerëzve të tjerë, donëm që ne mund dilim jashtë Evropës dhe dorëm jashtë Evropës. Kjo, jo se ne jemi pa faja, unë e kërkoj, unë e tharë që është dhe gabimi jonë, të gjithë që i pari unë dhe lëtarëve të parë. Ma shkën faqet është normal që në një fazë dytë edhe do të shkallë. Pa që kimi qimë muqës, pam, i goditi qimi. I ka gjetur qimë muqës. I ka gjetur pa mbaru gjusë finalet, ako mbaru kupës, i gjeti, meren i gjeni i faqet e parë të gazetët, nuk e cila ka nuk bëjë marmetik, dhe i gjeti, jo vetëm kush dilte finalet, pa të kupës, po që dhe Vlora nuk shkonte në Evropë. Kemi qenë emision në Burelet të direkt live e Ora News, pra nuk ishë një vëshësie madhe për t'i gjetur
probleme. Problemi flamurtarit, pra edhe ier, flamurtarit e nisi kampionatin, jo keq, po super keq, bërë një fazë të dytë të mrekullueshme, në fund fare, atëherë kur duhet i mbani Gjunjët, fatkesisht nuk i mbajtën Gjunjët, pra mos harrojmë, fitor 16-3 me Tiranën në Tiranë, ishe një diçka fantastike, flamurtar, s'ka bërë Vakiu, jer fitoi flamurtari 16-3 me Tiranën. Ja, bëri Vakiu mund Kukës. E po, atëre, kur ndodh pjesa tjetër më brapa, i lim prapa skenat. Pra, flamurtari 90% fajte ka vet nga fillimi i sezonit, dhe në fund fare, nuk i bajti më... Dhe pak fat futbolin. Ju mendoni, ja ku jemi gjithë këtu tash, ju mendoni që unë mund të fitoj ndeshën Kukës? Fundit dhe unë dilja në Europë dhe Kukësi të humë të ndeshe mërënda Kukës më zdilte në Europë? Pa tjede që po. Gana sportive, e mendonet? Pa tjede që po. Gana sportive po. Përse, e mendoje Nesti të humë 6-1 Kukës? Jo, 6-1, po them humbja. Se unë mundu, latë moment, mas goli... Unë mendoj që goli parë nuk ishte penaltin, më falj. Goli parë në minutën e 4 nuk ishte penaltin. Na e vodhi penaltin dhe Alpitri e dha me të parën. Goli 2 ishte okej. Dhe ndeshin e ka prish goli 3 që ishte upside, që arbitri mu këthy dhe më tha, personë falë më shpëtoj. Dhe këte që po e tem, me gjithë, duket si Bayern me Barcelonën. Bayern fiton 17-0, në 2 ndeshit, vazhdojnë akoma në Barcelonë, thonë që goli parë, mu duke si falë. Ashtë ajo që po kërkoj unë, po them unë. Që unë mendoj që, po me që ne nashkojnë ndeshja në fund për në Kukës, për në Europë, ne do e kishim jashtë zakonisht shumë vështirë, nuk e di çfarë mund bënte. Shumë e vështirë nuk diskutohet që ishte. Por që? Ky është mendimi im. Unë dëgjova me kujdes edhe bisedën e zotit Gjoka për të ardhmen e flamurtarit. Shumë interesante, po çështja është se ne dëgjojm gjithmonë këtë, vinte kjo pjesa e vitit domosdoshmë. Është e njëjta melodi ose e njëjti refren. Pjesë të filmit si thua se kemi parë. Po pse çfarë kishte ndaj gjë interesante dhe të pa arritshme për shkak. Po pëlqeu se projektet ose kontratat e fëtgjata ose domethënë që do vinë lojtar të mirë që do financohet, do ketë një projekt. Po sikur s'kan besim. Më lër ta mbaroj që ta kuptosh ku duhet dal. Tani ideja është këtë, kjo ndodh vit për vit te flamurtarit, paktën këto 3-4 sezonet e fundit është domos. Po puna është ja ku jemi prapë këtu në fund sezonit te flamurtari. Do të ndoli duar bosh. Ku është problemi ose do të desha të ashtoj. Po unë mendoj që më në fund është Veo do të ngop tash se do ta kërkoj të katërt më. Se po e kërkoj të katërt se marrim mas katërt. Ta kam bekoj. Duhet të jesh kjo është Veo vardi jam ministri financave valla. Po fitoj ministër 300 shoqë. Po desha të Veo. Po desha të Veo fiton, ë? Kam qenë në një studio, më fal, kam qenë në një studio. Në qeshorë aty valla. Para 2 vjetësh. Kam qenë me ish presidentin Agim Zeqën. Edhe në një moment po e gazmonim dhe ne dhe ta, ore, edhe 2 vjetë të tarë kampion u, thë. Edhe që e vërtet doli 3. Që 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 mbajtur Allah. Që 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 ka një problem karakteri su, desha të dikë të dhe mësë. Mos ka një problem karakteri në Vlorë, se djetë që një... Me ka naca mesashe, ka numra që në shojë një ashtë Shqipëri, zë thë, orë të shalë, luet futbol në Shqipëria, po jo me këtë që për gjojmë. Luet, o. Nuk e di pëse të duket një diçka jashtë zakonshme për këtë që thash unë për 2 vjet. Unë mendoj që të bëhet një ekip nuk... Duhet e zakonshme, sa që e kam gjuar... Jo, ku e keni gjuar, si është e keni gjuar, ta ka thënë njëri të rejnjë vërgat nga bëhet ekip 2 vjet. Bukura, vit për vit dhe gjuar. Ne nuk e kemi ke lavet e bukura. Lavet e bukura do jenë ato që unë do të them do marrë... Jo, nuk janë lavet, po të them si projekti. Do shkoj të blej pe iqin 150.000 euro, ëndra tila ose një lojtar 200.000 euro. Unë mendoj kështu. Që këto kontratët 2 vjeçare, që kemi idejën tonë ta bëjmë të ekip, është që ekipi të vi dhe të formohet. Dhe jo pa qëllim ne po marrim 60% të këtij ekipi si vjeçar. Kjo është diçka e mirë, po them që çështja është ku qëndron gërçës e gjërat, domethënë bën mirë, bën një merkato, edhe se zonë ka luajtur. Seriozisht që ju vet nuk e keni të qartë se ku qëndron gërçi pse flamurtari nuk e kampion? Seriozisht apo apo ti s'e pyes, mos punoj të flamurtari. Për si vjet e ke apo për gjithë kohën që ka qenë? Jo, unë po flas për si vjet unë ta shpjegova në fakt. Majmë përgjegjësitë tona ne si edhe unë si trajner dhe komplet ato futbolista, sepse e pa diskutueshme që do marrim përgjegjësi. Se po të kishim bërë ato 6 pikë brenda, do kishim folur ndryshe, njerëzit nuk e kishim marrë lapsin letrën. Sa garantisht keni ju si trajner për që domethënë gjërat do ecin mirë apo do? Po sigurisht që sigurt jeni që ky projekt do funksionojë domethënë. Por unë jam shumë i sigurt sepse besoj që vetja ime e para, besoj që mbështetja e stafit që kam në Vlorë, mendoj që lojtarët që kemi dhe ato që do marrim, dhe mendoj që do ndryshojmë disa gjëra në mënyrën e bërjes apo të marrjes rezultateve. Dhe derisa unë besoj, mendoj që gjërat do shkojnë mirë.
Sepse po ashtu do thua, shiko, un prap nuk besoj. Siç mund ke thënë letra njëherë që ka qenë ke Vlora, që ti më sillte ekip që ke sot, po un nuk besoj dal kampion. Un nuk e them dot, ose do ta lej flamurtarin, ose vendos prap Skënderbeu. Po mora këtë ekip, do konkuroj me çdo formë të mirë dhe profesionale dhe të pastër për të marrë maksimumin. Dakor? Kështu si po. Ja, vështi edhe presidenti Skënderbeut është këto në këtë studio, nëse e ka prap objektiv që do fitoj. Do të them. Kështu si po shkon histori. Si po zhvillojnë ngjarjet. Me daljen jashtë lojës të Tiranës, që për fat të keq është një shenjë, është shenjë keqe. Kjo jo vetëm është shenjë keqe, ka prish ekuilibrin. Sinqerisht e kam parë atë ndeshjen e të premtes dhe gjej edhe një herë rastin falenderoj ato tifozët e Laçit edhe të Mallakasës që sakrifikuan atë ditë, domethënë, sepse nuk do na bi rasti për sezonin tjetër të shikojmë Tiranë një ndeshje me aq tifozlik, sepse nuk e di kush do t'i sillë aq tifoz në stadium. Janë i sill Partizani edhe ndeshjet e para me ato urrant që e ka gjithmonë Partizani kur hyn, nuk e di sa do ta mbajë urrën. Dalja e Tiranës, zhvillim, domethënë, mënyra si po ndodhin ngjarjet e Tiranës, për vitin tjetër automatikisht qysh tani kemi pretendent. Skënderbeun, Flamurtarin dhe Kuksin që edhe Kuksin. Edhe Kuksin po, sepse edhe Kuksi ka për të njëjtën gjë me kontrata të gjata, por Flamurtari nuk do ketë një shans tjetër kaq të favorshëm sa ky vit që po vjen, sa ky edicion që po vjen, për të dalë kampion. Sepse ja, do të jemi këtu, ky emisioni regjistrohet po në të njëjtën kohë kur të mbarojë sezoni tjetër, do të varen shumë ngjarjet nga zhvillimet e fundit. Dhe tini sigur që Skënderbeun, jo se s'do të dalë Skënderbeun, po e lën deri aty e çon gjithmonë. Ja tre herësht kampion të Shqipërisë, është një sukses i jashtëzakonshëm, i pa ndodhur më parë në Shqipëri dhe dalja jashtë lojë edhe e Tiranës nga pretendimi për titull, atëherë e ka lën garën që do zhvillohet në këtë aksin që e përmenda për 93. Kam një mesazh për Tan Hoxhën, thotë që janë gati 5 milionë euro për Tiranën. Thuaj Tan Hoxhës se Tirana nuk vdes asnjëherë. Inshallah me qetësi. Pra problemi është kemi dëgjuar shpesh të mesazhet. Ja, faqe unë e ka dëgjuar 5 milionë euro. Jemi në një, se kjo është thjesht për batut. Jemi në moment që askush nuk e di se janë buxhetet. Nuk kemi fair play financiar. Do lisë Tirana shkuan protestuar para bashkisë tani se kjo është kampion. Ka 5 milionë euro keni dhënë më parë. Nuk e mbani dot të shkohet tani para bashkisë. Do Tiranës kanë 5 muaj pa rroga. 5 milionë euro prishin gjithë kampionatin. Problemi është ky. Askush nuk e di. Sepse nuk e di ku mund gjej Shkodra t'japi për të bler futbollist. Ne si thot Vlora, ku i ke gjej lekët Vlora? Se bashkia s'ka lek, po do të mbledhë. Kushta gjithë ka lek bashkia, më ka dhe sponsor apo? Po bashkia, bashkia s'ka lek, po kur i thot po lek. Kushta gjithë ka lek ato? S'ka më bashkia. Po bashkia Vlorës ajo nuk. Jo, ai ke gabim. E Tiranës është më vogël. Po bashkia, te Tirana nuk ka problem se s'ka lek, s'ka organizim. Po bashkia Tiranës është thjesht. Brenda ditës ai burri gjatë që ka emrin Edi Rama gjeti 4 donatorë dhe 1 milion euro. E dorë 2 herë kampion. Po ai gjatë është ky, ti gjetë ky. Problemi është çfarë ka ndodhur me Tiranën këtë vit. Në Tirana, me fjallë, është një nga promotorët e kampionatave shqiptare, klubi që ka ndoshtë më shumë podiumi statistikave të trofeve. A është apo ka qenë? Me diskutimin se u diskutu jo anën financiare, njëherë thonë gazetarët që s'ka vlera anën financiare njëherë, por anën financiare del ke pretendimi që kanë futbolistët për rrogat e tyre. Nuk ka stabilitet skuadra e Tiranës dhe tregoj disa oscilacione të mdhaja, pavarësisht nga ndryshimi bankinave njërën tjetërën, pati edhe një pompim mediatik, që jo do urin gjallë, jo po do të harri në kupat e Europës. Tirana e si vjetëshme ishte nga Tiranat, nga më të dopta, të mësi skuadrë. Me dopta një stërë. Mbahet si me dopta. Dalim ke financat. Financat, për mendimin tim, në gjithë botën janë baza e vjeljes e futbolistëve me cilësi, të parametrave që ka vlerë për skuadrën. Qoftë si do të lush me lojtarë të ri, edhe me disa futbolistë, të cilët herë i paguan, herë si paguan, dhe ndigjojmë në përmjet media si për 5 muaj nuk ka marrë rrogën, dhe i futbolisti ka... Futbolisti kombëtarë, shkoj dolin protest, më Gilman, Lika, protestojë para të bashkisë. Ka disa futbolistë shumë të mirë si Lika, si dhe të cilët do peshkojnë, ja, e përmendi, për shemë, Vlora, mund t'i peshkojnë lojtarë shumë të mirë, janë Lika, janë tjerë. Po, ka dhe ekipe tjerë. Ka dhe tjerë, ekipe që mund t'i... Por, ka oscilacione të mdhaja. Dhe baza është, da lidhe njerë, janë kryetarët e bashkive në një pjesë të cilët majnë drejtojnë skuadat, janë dhe një grup donatorësh, që i po të regoni qikë më marri më rastin Skënderbeu,
marim rastin Kuksi, marim rastin përjashto Gjigën e Vlorës, i cili ka kohë që merret me pjesën e futbollit, me pjesën i ka dhënë gjithmonë pjesën e Luanit në futbollit blonjat. Kush skuadër? Urdhëro, më fal. Jo, vazhdone. Të skuadrat që akomodohen, që mbahen nga financat e grupit të biznesmenve, me fjalë si në gjithë botën këto, po arrin edhe në Kupat e Europë, edhe vjelin financa edhe nga të ardhurat duke si nga federata, si nga UEFA. Kush skuadrën e surprizoi më shumë në këtë sezon? Në këtë sezon, me fjalë, më Skënderbeu ishte skuadrë e cila ishte më stabile, mendoj se mori kampionatin. Ashtë Kuksi? Shikohet, Kuksi ishte surpriza skuadrë. Surpriza më e bukur? Surpriz është Kuksi, me fjalë heci mirë skuadrë e Kuksit, por ka të bëj pak edhe struktura, ka mendimin. Struktura në kampionatin shqiptar ka pas, me fjalë, janë ndryshu disa struktura dhe po mundohet federatat të gjej strukturën e përshtatshme, duke kufizuar numërin e skuadrave. Dhe kufizimi do vi edhe mbasa nga niveli. 12 skuadra do bien 4, duke rënë dhe 4 tjera. Do bëhet konkurrencë. Edhe 10 do të shkojë ke 10 çik dhe ke 10 çik do të rritet konkurenca dhe do të jenë kampionat më i fortë. Do bëhet më i fortë. Shumë vende të Evropës, si Belgjika, Zvicra, Skocia përdorin këtë metodë me 10 skuadra. Me 10 skuadra. Ndërsa Kroacia përdor metodën me 12 skuadra. Me fjalë 10 skuadra do të ketë kampionat më të fortë, do të qëndrojnë ato që kanë edhe financat shëndosha, që do të blejnë lojtar nivelit lartë edhe do të kenë urojnë kaloj kriza. Urojnë momente të caktuara. Urojnë kaloj kriza ekonomike. Lundra. Jo, mbi keq për skuadrën e Tiranës, kemi kryetarin e bashkisë, i cili është kryetari i fushatës së Partisë Demokratike. S'ka asgjë të keqe. Është presidenti i Tiranës. Kemi drejtorin e i roj sukses e krenarit e Majmetit, por është kandidat për deputet. Kemi antarën e bordit, Indrit Fortuzi, i cili është në fushat elektorale. Kemi Sulmemën, drejtorin e shkollës, që është antar i këshillit bashkiak, në fushat. Dhe është bërë klubi futbollit Tirana, është bërë si celul partije. Ku do shkoj kjo skuadër? Kshu ka qënë, apo tani është bërë? Tani është bërë. E mori kryetari bashkisë të Tiranës, zoti Lulzim Basha, me bujt të madhe, për ta nxjerrë përpara këtë skuadër. Në 2 vjet Tirana ka pas 0-0-0 investime. Zori kampion vajzat në volebol. A po. Është miku im Flamur Elimemeti, i cili ne përshëndes me që doli kampion në volebol. Problemi ke skuadra e futbollit. Kajt vështirë e paska Tirana për të gjetur. Pra, nuk lobohet. Presidenti, ish presidenti i Gjermanisë, loboi në Turqi për të marrë Turkish Airlines për sponsor për Dortmundin. Pra që s'ka si lidhje. Ky që është president i futbollit të skuadrës e Tiranës, cilin e i ka ngelur, se nuk është se ka një dashurit madhe për futbollin, nuk lëbon ka do të përgjetur për majdër skuadrën e Tiranës. 4, 3, 4, 5, 10, 15, 25, 20. Ore ka ardhur Safet Gjici, i cili është vetë ofruar. Hajte për ta bëjmë, se bëri Kuksi, pse mos e bëjë dhe Tiranën. Personazh pozitiv është për mendimin tim. Po, investitor serioz. Serioz. Zotja Xhia, ka pasur ngritje apo ulje kampionati shqiptar këtë vit? Mendoj që kampionati shqiptar ka pas rritje. Në parametrat, me fjalë. Duke u nisur nga fakti që çdo vit mund ndryshoj apo rritje ka dashin, mos të themi që nuk ka rritje, nuk ka progres. Ka rritje. Te lidhim që nga infrastruktura në terrenet ndihmëse, në të gjithë aksesorët, të cilët ndihmojnë skuadrën e parë flamurtare mund bëjë stërvitje ke soda, luan aty. Të gjithë skuadrat kanë terrenet ndihmëse, terrenet me ndriçim, sistemi zinxhir, shumë klube kanë akademitë e tyre, me fjalë ndjekën në dinamik interesi. E shtuar volumi, është rrit niveli i kampionateve dhe mendoj që cilësia është e lidhur edhe me ekipin kombëtar tonin. Në ato përqindje që luajnë lojtarë që luajnë kampionatin ton. Me fjalë skuadra jonë me pikë për shkon shumë lartë. Kontarja me kampionatin është sinata me ditëm? I kemi gjithë duen jashtë. Edhe i pjesë në ta lojtarë këtu. Kontarja jonë vetëm shqiptare në thonjë za, nuk mund të quet. E kam në fjallën brunë shqiptarë që duen këtu. Êshtë afer, është afer. Me fjallë nuk kemi parametrat e si që të vite në Zvicër. Ka produkt, por ka përmirësime të dukshme. Në infrastrukturë, në akademit, në kampionat, ka të skuadra marim pjesë në Kupat e Evropës. Ok, ndalemi të Kupat e Evropës. Dhe njerë, të cilat janë tregus, që tregojnë hapa për para. Nuk tregojnë hapa mbrapa.
Dhe dy fjalë për rikthimin e Partizanit në Super League? Rikthimi i Partizanit është një eveniment i mungon gjatë, është përsëritur me qindra herë kjo thënie. Unë jam pjesë, kam luajtur me Partizanin dhe kam qenë në strukturat. Ju uroj vetëm suksese dhe do të jetë një pjesë e fuqishme e kampionatit të superiores. Rifutja e Partizanit do të rrisi kualitetin cilësit. Lëviz skuadra, lëviz në 3.000 vet, 4.000 vet. Duhet bëhet kampionati më interesant. Kampionati është më interesant, edhe jo më larg, po fazën e parë u ndesh Tirana me Partizanin dhe ishin 8.000 veta dhe një tifozlik tepër emocional, se ishin veta dhe ishin mështol dhe e ndjeshin tashi. Me fjalë, tashi është më i rritur Partizani, është më i rritur, do të bëj blerje të fuqishme, ka financa, ndoshta se dim se është pjesë e tyre. Shohim. Okej, ndalni pak te ekipet shqiptare në kupat e Evropës, pas pak do dalim te Partizani. Tani, besoni se do të kemi në një ecuri këtë vit? Skënderbeu për shkak. Duke patur parasysh pjesëmarrjen, domthonë katër skuadrat tona. Skënderbeu që është për tretin vit rresht. Për shkak edhe të faktit që Skënderbeu në dy pjesëmarrjet e mbarshme nuk ka arritur dot rezultate pozitive, është në pjesën e vazove ku do t'i bjerë kundërshtari fort. Domthonë duhet, nuk e di, na rrezikon t'i bjerë dhe Celtic-u. Na duhet një fat i madh, nuk ka rëndësikur edhe mos na bjerë, po themu kot na bjerë kampioni i Serbisë, si është Partizani Beogradit, domthonë nuk ka asnjë shans për ne si Celtic-u edhe Partizan. Apo nuk po them Dinamo Zagrebit, se këto janë në turin tjetër. Teuta është e ka bërë, domethënë, të zakonshme pjesëmarrjen tashmë, por me potencialin që ka Teuta dhe me investimet që ka Teuta, më duket e vështirë që ajo të ketë sukses. Teuta arrin të marrë maksimumin në kampionatin shqiptar dhe të mbulojë investimet e veta me daljen në kupat e Evropës. Kuksi kjo është zgjidhje. Kuksi është me entuziazmin që është Kuksi, por më duket e vështirë, do të jetë sukses i madh nëse një nga katër skuadrat tona do kalojë turin. Duke përfshirë këtu edhe Laçin, sepse Laçi vërtet e mori trofeun, ka marrë pjesë një herë, gjithë mbajmë mend me Dnieper Mogilev, një skuadër që tani luan në kategorinë e dytë të Bielorusisë dhe ndeshja e parë ka qenë shumë shpresdhënëse në Durrës, ka dalë 1-1 dhe atje pastaj ka qenë një katastrofë 7-1. Do të thonë, kështu që unë uroj që skuadrat tona edhe nëse nuk e kalojnë turin, domethënë se nuk është ndonjë tragjedi pse se kaluan turin, se varet edhe nga kundërshtari që nga bie dhe nga buxheti që kanë ato, por të paktën të na prezantojnë në mënyrë dinjitoze dhe të mos shkatërrohen nga... Shumë e rëndësishme kjo. Kjo është shumë e rëndësishme. Tani, ira... Unë mendoj që... Mirtile, ira shumë gjatë... Ira e gjatë? Ja, ira e pak gjatë duke thënë që... Dhe fundin e tha. Fundin e tha që asnjëra nga këto nuk kualifikohet. Okej, Gjoka. Ja, unë te... Seriozisht e dëshiroj që sa më shumë kalojnë të hecin në turet europiane. Besoj që deri diku më shumë kam besim ke Skënderbeu, sepse ka eksperiencë. Është më me eksperiencë, është një grup shumë më i mirë se të gjitha ekipet e tjera që kemi ne në Europa League. Kam shumë besim dhe inshallah ka dhe fat të bimë në një ekip që të konkurrojmë dhe të kemi dhe fatin me vete ta kalojmë turin. Na duhet ta kalojmë turin, na duhet për të mirën e futbollit shqiptar, na duhet seriozisht të kalojmë turin. Sigur edhe një ta kalojmë të katërt ekipet ta kalojmë do jetë shumë e mirë. Do jetë shumë e mirë sepse do rrisim edhe urin tonë që vitin tjetër ndoshta të kërkojmë të kalojmë dy ture pse. E vërtet. Të kisha mendimin që Vazo me të cilat do ndeshet Skënderbeu ka një shkallë veçërsie më të madhe. Ka disa skuadra si më të forta, ndërsa grupi i skuadrave që ndeshën këto tre skuadrat e tjera janë dhe skuadrat vogla nga Malta, skuadra nga modeste. Ishujt Faroe, diçka e tillë janë. I njëjti nivel. Skuadrat të këtij niveli. Edhe ata të Maltës thonë inshallah na bëjnë shëndetare. Jo, di pse më kap gazi sepse me zvës presidentin e federatës, zotin Lutfi Nuri, i thashë unë shorti hypëm i Vazo sipër i vështirë shorti. Mirë bab tha, mere ve Shqiprin të parën, ve Gjermanin të dytën, Hollandën të tretën, tha, më i lehtë do ishe shorti. Pra, normal e fare që... Besoni tek në i sukses, apo ja? Është ndryshe kampionati shqiptar dhe ndryshe Champions Liga. Prandaj Skënderbeu, nëse do të bëjë një hop cilësor, flas për Skënderbeu, përse skuadrat e tjera shumë i vështirë për t'i gjykuar, duhet të bëjë patjetër blerje të tjera. Me këtë kontingent nuk shkon dot më lart. Un kam më shumë besim tek Skënderbeu dhe tek Kuksi. Tek Kuksi se mund të ketë, më thënë, mund të ketë premisa për të arritur rezultate pozitive. Megjithatë prapë është ky problemi që unë përmenda pak më parë, që nuk më duket se kanë një projekt, domethënë projekt. Skënderbeu ka punuar dakord, klubi ka punuar për kampionate shumë mirë.
Po kur vjen puna tash, një pjesë letarëve janë hava, kanë menden plaku për shkakun se mund të jetë ylli i skuadrës, thotë pritse do shkojë të bëjë një provë jashtë, pastaj mund të kthehet pas 2-3 javësh, e njëjta gjë më ndodhi me njërin e tjetrin. Dhe është një gjullurdi që nuk e ndeshet më shumë afër. Është një problem më të madh të kampionatit shqiptar. Kontratat personalisht unë jam trajner dhe kontratat një vjeçare janë vdekje prurse, janë jo vetëm shkatrojnë komplet skuadrën. Jo vetëm për ekipet, po edhe për personat, sepse një lojtar që shkon sa i vit, sa i vit, sa i vit, nuk ka një lojtar që të ketë sukses, duhet të ketë patjetër një vend ku të prodhoj 2 deri në 3 vjet. Por ndryshe këto janë një ka problem më të vërtetë kampionat shqiptar. Kemi mbritur në fund. Zotja Xhia, ju falenderojmë që ishit pranishëm. Faleminderit. Faleminderit dhe ju zoti Gjoka. Faleminderit. Faleminderit Lundra, faleminderit Kodra, faleminderit Tanoxha. Javën e ardhshme do kemi një temë shumë interesante. Pse investojnë biznesmenët në futbollin shqiptar? Çfarë fitojnë ata nga investimi në futboll? Sa përfitojnë ata president që financojnë klube të cilët dalin në kupat e Evropës? Një temë shumë interesante të dielën e ardhshme. Deri atëherë, minuta kofshëm. Natë mirë. Çingenit.